Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Besoj na keni dëgjuar. Po, patjetër. Edhe kolegun Fatos Shoçoli lidhur me shpjegimin që ai bëri bordit të transparencës për sa i përket të hidrokarbureve, por edhe ushqimeve të shportës. Fillimisht zonja Nunaj, jeni dakord me anët pozitive dhe negative në një këndvështrim të parë, më pas do t'i shtjellojmë edhe më shumë. Unë e dëgjova me shumë vëmendje kolegun Shoçoli, por nuk jam plotësisht dakord me të gjitha anët pozitive ose efektet pozitive që kanë shkaktuar bordet e transparencës për të dyja bordet që marrin analizë. Specifikisht nëse do flasim për pjesën e transparencës, një problematikat e bordeve ishte pikërisht transparenca, dhe këtu unë do doja të ndaja pjesën faktike nga pjesa teorike. Pra nëse ne flasim në parim, krijimi një bordi do thot që mundëson transparencën, ndërkosh në realitet ndodhi e kundërta, pasi të gjithë pjesa më madhe për të mundëson të gjitha vendimet e të dy bordeve transparencës, asnjëherë nuk kanë qenë të argumentuara sepse ato kanë bërritur në këtë çmim, veçanërisht për bordin e karburantave. Pra në vendimet e tyre kanë qenë të deklaruara vendimi i çmimit, por jo si rrodhën në këtë çmim, në këtë vlerë. Dhe e dyta, tek vendimet e tyre në të gjitha rastet kur ka pasur një ulje të çmimit në tregun e bursave, për sa i përket kryesisht për karburanteve, ky nuk ka qenë një reflektim i drejtë për drejtë. Pra, ajo rritje, e njëjta masë rritje që ka ndodhur i çmimit në treg ndërkombëtar, është reflektuar drejtë për drejtë me të njëjtën masë rritje e çmimit. Por kur ka pasur një rënje të çmimit, kjo sasi nuk është reflektuar e njëjtë me uljen. Kjo në këtë rast tregon që këto bordet nuk e kanë luajtur këtë pjesën e transparencës kundrejt publikut. Ja ta dëgjojmë pa kolegun Fatos. Teuda, se njihemi edhe të përshëndes. Shikoj, ke parasysh Teuda që to quhen bordet transparencë. Janë krijuar pikërisht për t'u dhënë qytetarëve informacionin e plot, ju e thatë me shumë të drejtë, për fazat se ku arrihet tek çmimi përfundimtar që vendoset edhe niveli tavan. Kështu që janë me atë mision për të bërë transparencë. Jam dakord me ty që nuk e kanë bërë të mjaftueshëm, por kjo nuk do të thotë që nuk kanë prodhuar transparencë gjatë kësaj periudhe. 7 muaj që e përmendëm me Brunën pjesa e bordit për çmimet e ushqimeve bazë, që kontrollon dhe si thuash vendos për tavanin e këtyre çmimeve në treg, dhe pjesa e karburanteve. Ke karburantet madje janë akoma dhe më pak transparent, aty bashkojmë me ty, jo tërësisht, po bashkojmë, sepse ka shumë halka për të arritur tek çmimi përfundimtar i karburantit me pakicë. Dhe këto halka, mënyra se si variojnë çmimet, nuk realisht nuk është bërë. Po pse në Shqipëri ka kaq shumë halka Fatos dhe në vendet e rajonit nuk pas ka halka? Jo, është mënyra se si funksionon, dakord. Është mënyra se si funksionon, sepse tek neve vjen çmimi SIF, po, i naftës në Porto Romano, sepse aty është ku përpunohen tankerët. Ky çmim SIF nuk është i naftës që përmendi Teuda, uljes që kemi parë në naftën e barilit, pra në naftën e papërpunuar, sepse të vjen i përpunuar. Nuk të vjen naftë grezo, naftë e papërpunuar. Është një çmim tjetër. Dhe ky çmim pastaj i shtohet kostot e transportit, kostot e magazinimit, përsa ko që ndronë në ato tankerat jo të anijes, po të kësa radhe të kompanive që përpunojnë të karburantin në treg, kostot e transportit, pastaj koston e kalimit dhe të tregtimit tek pika e tregtimit karburantit me pakicë. Këtu do të duhem realisht më shumë transparencë, por nuk jam dakord me atë që kanë ndodhur rënje të ndjeshme të naftës në të papërpunuar. Në tregjet ndërkombëtare duhet të ishte reflektimi i plotë tutje tek ne, sepse ne nuk e marrim naftën të papërpunuar. Ne 100% naftën që e përdorim në tregun tonë të karburanteve e kemi të përpunuar e importojmë për fatkeq sepse armën e dim nuk funksionon më. E qartë. Mirë, nëse kishe diçka zonja Nunaj, po se duat kalojmë edhe në çështjet e tjera, mos vetëm tek nafta. Jo, absolutisht, nuk duhet të bëhet tek pjesa e replikës, edhe nuk e trajtoj në pjesën naftë bruto, unë flas në tërësi, nëse do flasim për parimin e respektimit të çmimeve, si në rastin e karburanteve dhe në rastin e produkteve ushqimore. Dhe neve e dim, për shkak në rastin e karburanteve dhe produkteve ushqimore, të gjitha kompanitë që i kanë tregtuar ose i vëjojnë të tregtojnë këto produkte, i ka rritur çmimet e produkteve të tyre në mënyrë të menjëhershme, duke mos marrë në konsiderat që ato kanë pasur një rezervë. E qartë.
Dhe kjo në këtë rast është dëmtimi që ato kanë sjell kundrejt tregut. E kuptoj. Nëse do t'i japim një shembull paralel, do t'i jap vetëm një shembull nga Italia, që ka ndodhur rritja e çmimeve për energjinë elektrike për konsumatorin italian. Pra ka qenë një numër i konsiderueshëm kompanisë, të cilat e rritën çmimin në mënyrë të menjëhershme si pasojë e krizës në treg. Ndërkohë, institucionet, pasi bën gjithë analizën, verifikuan që kjo rritje ishte e padrejt, pasi është këtë periudhë tranzicioni. Nga momenti që ndodhi lufta, se filloi lufta, kur kishit një rezervë, deri në momentin që u mbarua rezerva dhe fillove të përdorësh atë produkt që e bleve me çmim të lartë. Pra në këtë periudhë tranzicioni, nëse unë do t'i bëj një emër të tillë për ta thjeshtuar, nuk mund të reflektohet një çmim i lartë. Dhe çfarë ndodhi? Këto kompani u detyruan që t'i kthejnë konsumatorit ato paratë që kishin marrë më tepër. Po, nëse e njëte më logik bio. Mos haro që në Itali ke rafineri, atje nafta të vjen e papërpunuar dhe përpunohet në rafineri e kemi këtu afër një nga rafinerit edhe ka shumë të madhe, bari. Po, trajtoj në rastin e parimit, pra se si mbrohet konsumatori. Dhe jo për ta marrë specifikisht tek nafta brukuto, pra nuk hyte çështje teknike. Është treg i ndryshëm, të lutem kuptoj, është treg i ndryshëm. Tregu i naftës e përpunuar me tregun e naftës brukuto. Nuk po e diskutoj. Kur bie shumë ndjeshëm çmimi i naftës pa përpunuar, grezo, nuk ndodhe njëta gjë me tregun e naftës brukuto. Në këtë kuptim dua ta bësh dallim. Jo, e kam shumë qartë, por nuk po bëj krahasim teknik. Po flas për parimin, se si trajtohet çmimi në treg dhe se si mbrohet konsumatori nga institucionet publike. Në rregullin e parimit, nëse ne do të hyjmë më pas çështjeve teknike, nafta bruto, nafta e përpunuar dhe me radhë janë të tjera çështje. Unë po flas në parimish, në nivelin ekonomik, jo në nivelin teknik të një individi mirë, që mos mbetemi vetëm tek pjesa tek çështja e naftës. Ndërkaq gjykata kushtetuese Fatos ka vendosur të pranoj shqyrtimin për shkririn e bordit të transparencës për sa i përket ushqimeve. Tani me gjitha ato efektet pozitive që na rendite, pse ka vendosur gjykata kushtetuese ta marrë në shqyrtim? Brum, me shumë sinqeritet, një lloj si fola pak më përpara me Teutën. Nuk jam jurist, po të them këtë që në rast se ti shikon një shkelje kushtetutës, shkelje kushtetutës dhe gjykata kushtetutës është gardiania e ligjit tonë themeltar të shtetit, është që në një ekonomi që kushtetuta ta ka deklaruar, nuk po them nenet për kace, të lirë, pra ku kërkes oferta përcakton çmimin, ti ke futur një struktur artificiale. Dhe në këtë kuptim, bën sens konsiderimi i gjykatës sonë kushtetuese, ndaj padis së do më thënë të forcës kryesore, po, partijake tek ne, në opozit. Edhe një OJF, po ta kishte ngritur si padi, se ka patur dhe padi të ngritura nga OJF, shumë kurajoze dhe profesionale, njësoj të ta kishte konsideruar gardiani kushtetutës në këtë rast që është gjykata kushtetuese, sepse ka të bëj me interpretimin e neneve thelpsore të kushtetutës. Kështu që, unë nuk jam jurist, të thash dhe njerë, po nga çfarë kuptoj, arsye pse e ka pranuar për ta shqyrtuar është pikërisht kjo, që në bazë kemi për diskutuar është shkelur një parim dhe një frym, se kushtetuta interpretohet dhe si frym, jo vetëm si nen përkatës teknik, jam dakord edhe me shmangen nga teknikaliteti që përmendit e uta pak më përpara. Kështu që unë gjykoj që ata do ta vendosin dhe do ta shqyrtojnë, e kanë marrë si jo korpus delikti, në kuptimin që ka ndodhur diçka vërtet që duhet kjo gjykatë të prononcohet. Por, në bazë, në gjenezë të padisë, ka realisht një shqetësim, a është prekur realisht fryma e kushtetutës në radhë parë, dhe disa nene përkatëse të saj që flasin për lirin e të bërit ekonomi dhe biznes në vëndin tonë, si ligjë themeltar. Po, zonja Nunaj, në fakt, padia e Partisë Demokratike ishte pra për bordin e transparencës e ushqimeve, por edhe për hidrokarburet. Për këtë të fundit nuk është marrë në shqyrtim, megjithëse ka qenë në të njëjtën kohë, nga sa kanë specifikuar deputetët demokrat. Përse, edhe ju nuk jeni juriste, në mos gaboj, por gjithsesi si e konceptoni, përse jo për bordin e transparencës për hidrokarburet? Unë në këtë rast nuk do bëja një analizë në aspekt juridik nëse ka vlerëshmëri ligjore vendimarrje kushtetuses pro apo kundër shqyrtimit të kërkesa, po do trajtoja ekzistencën e bordeve në aspektin ekonomik.
Edhe patosi, si që tha, po dhe si që kanë thënë gjithë ekonomistët, si që një tashme ekonomia e tregut është ajo që përcakton çmimin e së cilit produkt. Dhe vendosja një bordi, i cili është pranuar edhe nga vetë kryeministri si një bord, ai ka përdorë termin komunizëm, do thotë si diçka artificiale, pra një institucion artificial, i cili ndërhyn në treg për të vendosur një çmim, për të fiksuar një çmim, është diçka e cila vendoset për një periudhë krize. Siç kemi nisma të ndryshme që ka marrë Komisioni Evropian për të vendosur një çmim tavan për sa i përket blerjes importit të gazit rus. Pra merret një mas e cila duhet të jetë e përkohshme për një periudhë krize, por kjo nuk duhet legjitimoj ekzistencën së saj në mënyrë të vazhdueshme. Dhe unë vetë kam shprehur që në muajin shtator që ekzistenca e këtyre bordeve e ka mbyllur misionin, pra misioni çfarë ishte mbrojtja e çmimit në atë treg. Po pse vazhdojnë të qëndrojnë? Si në pjesën e këtij edhe pas 9 muajsh. Dhe unë në këtë rast mendoj që kjo lidhet më shumë me një vendimarrje politike sesa me një vendimarrje ekonomike e cila do të ndihmonte tregun. Pra këto borde, ekzistenca e këtyre borde ndihmonin vërtet tregun. Unë gjykoj tashmë sepse është krijuar një lloj stabiliteti për sa i përket çmimeve dhe situatës së krizave, pra ne po jetojmë në këtë krizë. Dhe ekzistenca e këtyre bordeve nuk është më e nevojshme, pra misionet e tyre të duhet të kishim mbyllur në muajin shtator. Nuk do isha dakord te Uta, nuk mendoj se është anë politike. Na ju kujtohet edhe vendosja e fashës që u diskutuar shumë gjerë në tetor, u duk dhe u përpoq të shikoj si vendim politik, po asnjë qeveri nuk bën harakiri që të vendosi një mas, ishte thjesht konjunktura e tregut. Unë gjykoj me atë moralin që kur diskutuam ato dy tabela që kishim përgatitur pak përpara se të lidheshim me Teutën, Bruna, këto borde janë të domosdoshme për sa kohë është inflacioni shumë i lartë. Pra për sa kohë kemi një gjendje emergjence. Ekonomia komanduese bashkohet me Teutën nuk është tipar i ekonomisë lirë të tregut. Është vendosur një komand nga ana e shtetit, sepse janë përfaqësuesit e shtetit që vendosin për çmimin tavan aty në bordet që janë krijuar. Dhe kjo është e përkohshme pikërisht për shkak të inflacionit të lartë. Unë këtu e shoh moralin. Nuk e shoh këtë që iku efekti psikologjik të uti konfliktit në Ukrainë dhe ne duhet të shkrim bordet. Se dëshirohet ato diçka, prandaj unë po e mbyll këtu. Jo, do thoja që pjesë bordeve nuk janë vetëm antarë qeverie, janë dhe antarë të kompanive të cilët tregtojnë këto produkte. Sigurisht. Pra vendimarrja është edhe duhet ishte edhe një përfaqësues i shoqërisë civile, dhe këtë e kemi thënë, në mënyrë që transparenca të ishte e plotë dhe informacioni të kalonte i pa filtruar, tërësisht i pastër për publikun. To janë tek kriteret e transparencës që diskutuam pak më përpara. Patjetër. Por njëkohësisht, unë sërish do theksoj që ka një vendimarrje politike, sepse edhe tek çmimi i energjisë, pra ishte qeveria ajo përmes kryeministit që deklaroi do ketë një rritje të çmimit të energjisë duke vendosur një fash, ndërkohë që çmimi përcaktohet nga ERE dhe ERE miratoi në këtë rast një kërkesë qeverisë, pra nëse duhet ketë një ndryshim, ndryshimi duhet vinë nga institucioni dhe jo nga qeveria. Më falë të uta, ajo ishte një cicmicë burokratik, të kuptohemi. Nuk ka të bëjë me interesin politik. Interesi politik i qeverisë tënde dhe timen bashkë është mos e vendosi fashën fare. A ka mundësi të harrojë si emër, se është pa Damokleu për interesat e qytetarëve. Ajo nuk ishte të bënde fare me interes politik, ishte konjunktura. Mos harro, në atë kohë ku u fol për fashën, ti kishe dimrin krejtësisht të fatë që po afroje, vitin ndër më të thatët, s'kishe rreshe fare, dhe i kishe çmimin e megavatorës në nivele 450-560 euro. Mos i harro këto gjëra. Ato ishin, si thua, driving force, arsyet pse qeveria mendoi të vendoste fashën. Nuk kishte të bënte fare, interesi politik ishte mos fliste fare për fashën, ha? Të ptasin me gjën reale që e shikojmë. Fatos. Për të mos e marrë si një debati për ne të dy, pra tek pjesa personale. Jo, vjesh është në nivel të argumentave të uta, nuk ka të bëj fare me debat real. Kur është vendimarrje politike, nuk flas për interes politik. Unë nuk gjykoj se një qeveri ka interes të rrisë çmimet, asnjë qeveri nuk do ta bënte, asnjë qeveri nuk ka interes të rrisë taksat. Po ku e shef interesin politik të flasësh për vendosjen e një fashe, lutem? Unë po flas për vendimarrje politike. Po pra, një vendimarrje politike e shtyn interesi politik brenda apo jo? Një vendimarrje politike në këtë rast, nëse ne do ta analizojmë, për shembull, patëm rastin kur u krye blerja e energjisë elektrike, pak ditë përpara se të ndodhin rreshtet dhe rritja e nivelit të
ujrave dhe njëkohësisht rritja e nivelit të prodhimit vendas. Pra nëse do ta marrim drejt për drejt energjinë, aty ka dhe një keq menaxhim ose një jo, nuk e njeh mirë, më fal që po të ndërhyjte u. Nuk ka të bëj këtë marrë menaxhimit, të lutem të kuptosh. Të shikoj gërmadhat e kuksit të vjetër në datën 13 nëntor kur ndolli përmbytja. Më lejo pak. Ne kishim të domosdoshme të importonim sepse pjesa e bazenit e ambarit ton të energjisë elektrike që është liçeni i Fierzës ishte për tokë. Edhe bën shumë mirë që vazhduan të importojnë deri në 13. Mos e mendo që është keq menaxhim. Është kur nuk e shef, un kam qenë në Kukës në atë ditë që po thua. Shikoj, zonja Nunaj, shikoj në këtë rast. Po. Tek pjesa e keq menaxhimit në tërësi të gjithë sistemit. Dhe si tek blerja, tek shitja dhe të gjithë procesit dhe njëkohësisht tek mirëmbajtja e të gjithë sistemit. Po. Dhe në tillë raste, unë shikoj që problemi madhor që kemi neve në Shqipëri është pikërisht mungesa e menaxhimeve profesionale. E qartë. Në të gjitha sektorët, në të gjitha fushat dhe kjo zonja Nunaj, në fakt, gjurat në fillim pra ra dakord le të themi me rreziqet që ka patur deri më tani bordi i transparencës, qoftë për ushqimet, qoftë për që për mua nuk janë materializuar të gjitha. Në fakt, tregu ushqimeve bazë është një treg 2.4 miliardë euro në vit, ndërsa i karburanteve rreth 720 milion euro. Tani, kemi fituar diçka në, le të themi, me drejtimin e bordeve, shihni diçka pozitive, që kanë patur një efekt pozitiv? Unë anën vlerësimin pozitiv dhe të gjykuar në fillimet e ekzistencës së bordeve. Dhe fillimi ka qenë realisht një ndeles, pra një mbrojtje, duke qenë se ne në Shqipëri ne jemi koshient, që përgjithsisht bizneset janë ato cilët kanë abuzimin e parë, te kritet e çmime. Prandaj unë e theksova që në fillim, çdo çmim i lartë i një produkti që importi, që rritet në tregun ndërkombëtar, reflektohet drejt për drejt. Por, kjo anë pozitive nuk vazhdoj për gjithë kohës. Do t'i marrë vetëm një shëmbull. Në fund të muaj dhjetor, ne kemi një vendim që është marrë për një gjobë që është vendosur katër kompanive kryesore të tregtimit të miellit, si pasoj e vendosjes e një çmimi të unifikuar. Pra ekzistenca e një karteli. Këto borde në këtë rast, ky bord nuk e ka kryer funksionin e tij në këtë periudhë, për sa kohë kemi një veprim të tillë. Pra kompanit realizuan një marrëveshje të fshehtë, duke mbajtur një çmim konstant të gjitha të njëjtë. Në transgjë, e cila u vlerësua më pas si një shkelje e rregullore të tregut dhe këto kompani të ngjoditën. E kanë bërë dhe para bordit, mos haro, edhe para majit. Të tillë gjë, të tillë sjellje gati i kartel e kanë bërë dhe para majit të 2022-të. Patjetër, siç e kanë bërë dhe kompanitë e celularit. Mos i jep fuqitë Zeusit të bordit. Bordi ka atë mision që ka aty që të mbajë nën kontroll në kushtet e një inflacioni shumë të lartë çmimet që monitoron mbikëqyr dhe komandon. Patos, patjetër, kjo nuk do thotë që neve të dy do të bëjmë patjetër dakord me çdo gjë tjetër, secili është sfazuar në kohë, mos i bëj lidhje sepse s'kan lidhje me njëra tjetrën. Atëre, të lutem. Do të lutesha të mos më bëj replik për çdo gjë, neve jemi për shprehur një opinion toni. Dakord. Në këtë rast jo thjesht për të kundërshtuar ose për të aprovuar njëri tjetrin. Në opinionin tim dhe në analizën time, ky bord kishte një avantazh në momentin e parë që mbrojti një frenim të rritjes së lartë çmimeve, të cilat neve gjithmonë e parathemi që mund të jetë e tillë, pasi ne nuk e dimë se sa mund ta çonin kompanitë çmimin, ndërkohë që bordi i transparencës vendosi një çmim tavan. Pra neve në këtë rast e marrim si të mirëqen, që nëse në këtë kompania do të arriste çmimin, bordi nuk e lejoj. Por ama mund të marrim dhe anën tjetër të medaljes, që nëse do ishte një çmim i ulët, vendosja e çmimit tavanit detyron këtë kompani që ta çojë në këtë çmim tjetër. Prandaj në këtë rast neve e marrim të mirëqen. Nuk ka si të jetë çmimi ulur. Ja për pak sa ta mbaroi zonja Nunaj edhe nga momenti i parë i krimit dhe deri nga periudha ngushtator, unë gjykoj që kanë pasur një avantazh në mbrojtjen e çmimit. Më tej unë gjykoj që ky funksion i bordeve duhet të ishte. Atëre patos se nuk kishte se si të ishte, si thua, pa mision ky bord edhe pas gushtit, për vetë faktin që pati blokim në dërgimin e grurit nga Ukraina, që është vendi i tretë prodhues i grurit dhe eksportuesi i tretë ishte në përpara, se tani është në luftë, ka ikur fare nga lista,
Dhe çmimi i grurit, që është baza për edhe çmimin e miellit pastaj, ishte në nivele shumë të larta edhe pas gushtit. Pra, nuk është e vërtet se mungesa e bordit do të arrinte të asilte çmimin në kushtet e konkurencës dhe kërkesës, raportit kërkes-ofertë. Po të ikte bordi që e mbikëqyr e ende tashti, nga periudha shtator deri në periudhën tetor, nuk po flas për nëntorin dhe dhjetorin, se pastaj çmimi filloi të normalizojë, jam drejt diku me arsyetimin e TUT-s, neve do kishim ngritje shumë më të forta se sa ç'ishte çmimi tavan që përdori bordi. Un kam bërë edhe një, si thua, për një studim me simulator si do të ishte çmimi i miellit dhe i grurit, në rast se do kishim nuk do kishim bordin, në rast se do kishim bordin. Deri në tetor më shkon. Nuk flas për nëntorin dhe gardiani, po. Kishe bindur TUT që jam në atë që më shumë ka bërë mirë prania e këtij bordi, sidomos deri në fund të tetorit, për shkak të atij bllokimi, se pastaj ti e di grurin e mënyrës në tjetër dhe ndryrimin e turqisë. E solli efektin ulës të çmimit në tregjet ndërkombëtare. Por ne që kemi varësi, ti e di, nga importi, varësi shumë të fortë të grurit dhe pastaj që ndikon në çmimin e miellit, pa të bordë edhe pas gushtit të zonja Nunaj dhe ta përfundojmë. Po, zonja Nunaj. Po, mund të sjellë një argument ndryshe. Qeveria përmes Ministrisë së Bujqësisë ka stimuluar fermerin përmes subvencionesh për të mbjelljen e përmbjelljen sipërfaqe më të mëdha me grur në mënyrë që të ketë një sasi më të madhe gruri, gjë e cila do ulte varësi nga importi. Dhe kjo është një politikë që është ndërmarrë në fund të vitit 2022 për parashikim për vitin 2023. Duke qenë se ne vedinim krizën që lindin që në muajin shkurt, ishte shumë e mundshme që qeveria të merrte këtë veprim dhe në 2022-shin, sepse kriza kur lindi lufta Rusi-Ukrainë, që ishte muaj që ishte para përgatitur, pra që pritej, nuk ishte diçka që lindi në moment, atëherë mund ta kishte zvogluar këtë efekt importi dhe këtë politikë që do ta zbatojë për 23-shin mund ta bënte për 22-shin. Shumë drejt, po kjo është diçka që s'ka të bëjë me bordin, ëh? Jo, kjo është pjesë tjetër e aktivitetit të qeverisë, aty jam dakord me ty. Kjo është pjesa që lidhet me pjesën e bordit për faktin se nëse ne do kishim një varësi më të ulët importi, atëherë nuk do kishim. Çmimi do të ishte më i ulët. Jam shumë dakord, po ja që se kemi dhe prandaj na duhet bordi. Kjo është jo, po bordi nuk të zgjidh qeveri punë, mos bërjen e punëve të qeverisë. E qartë. Kjo është thelbi që sonë dhe fajë. Këtu ndajemi. Mirë. Këtu është detyrimisht të jemi njësoj. Sigurisht, pranojnë të gjitha argumentet, pro dhe kundër, prandaj dhe ne e nisëm kështu këtë bisedë. Bashkojmë në qëndrimet e kundër, ta, s'ka si gjë. Dhe të qeat e bordit të transparentës, për ushqime dhe për hidrokarburet. Është mira e të folurit demokratik. E respektoj shumë të udën, sepse është vërtet një intelektuale me integritet. Unë falenderoj shumë, falenderit shumë zonja Nunaj për intervistën, për kohën që na kushtuat. Fatos, falenderit. Falenderit, bruna, falenderit për intervistën, për gjitha shpjegimet.